Imagjinoni mëngjeset që fillojnë me tingullin e valëve dhe mbrëmjet me perëndim e diellit që nuk harrohen kurrë. Kjo nuk është thjesht një ëndërr, kjo është jeta në bregdetin shqiptar. Me Noble Real Estate ju sjellim më të mirën e bregdetit shqiptar. Vila luksoze me pamje nga deti, ku privatësia dhe eleganca bashkohen. Banesa moderne pranë plazhit, të përkryera për pushime familjare apo për investime të zgjuara. Resorte dhe komplekse elitare që ju ofrojnë komoditet dhe stil mesdhetar. Bregdeti shqiptar është një thesar i pazbuluar. Nga Shëngjini, Durrësi e Vlora deri në Perlën e Jugut, Sarandë e Ksamil. Dhe ne jemi këtu për t'ju hapur dyert drejt pronës që ju përshtatet më shumë. Çdo ofertë është e zgjedhur me kujdes për t'ju garantuar siguri në investim, pamje unike, cilësi ndërtimi dhe stil bashkëkohor. Jeta buzë detit nuk është më një luks i paarritshëm. Me Noble Real Estate, ëndrra juaj është një realitet për një shtëpi ku deti është fqinji juaj i parë. Na kontaktoni tani dhe ekipi i Noble Real Estate do t'ju udhëheqë me profesionalizëm dhe besim.